dashur, përshëndetje. Po takohemi edhe këtë shtunë në emisionin Elite Show këtu në ftyrën më të bukur të Kosovës, televizionin të shtatë. Emisionin do e hapim me personin më të komentuar të kësaj jave. Ai është Fero. Dhe kjo për shkak të sulmit që i ndodhi në një nga qendrat tregtare në Prishtinë. Ne do ju sjellim intervista ekskluzive nga persona të cilët deklarojnë që kanë qenë pjesëmarrës në përleshje me Feron dhe për Elite Show. Ata rrëfejnë arsyet pse e sulmuan atë. Për të kuptuar të gjithë historinë dhe deri ku përfundoi kjo çështje, ndiqni historinë në vazhdim. Raperi Fero është sulmuar në qendrën tregtare Albi Mall në Prishtinë. Fillimisht ishte një qytetar, Djer Musliu, që përveç një statusi në Twitter, na informoi që Feron do të arrahej në Albi Mall dhe tha që sulmuesit janë plisat. Ne kemi kontaktuar Djarën dhe ai thotë që portalet e kanë keq kuptuar shkrimin e tij në Twitter dhe e vërteta është kështu. Kështu filluan dyshimet drejt plisave. Por për të kuptuar se sa i vërtet është ky lajm, ekskluzivisht për Elite Show na flet kryetari i plisave Albert Kastrati. Ja, kjo nuk është e vërtet, se plisat nuk mirën me këto sande, plisat mirën me futbol, basketbol, me tribunat, në tribunat, do me thonë për tifoz lëk, për sande tjera plisat, veç ku këshyru me bo mirë për titër që ka keq nuk bojnë. Jo, unë e so e kuptova, ideali nuk është as i Prishtinës, as nuk është ples, ples nuk është 100% se e di unë kush është ples, a i është i Mitrovicës, ka i ka morë ato informohet, atek, do të më mirë policia, jo, na, kështu që ai s'është plesë edhe nuk e njohëm. Qëllë, në tash e mujnë me pullë që ka dëmë, po për plisave, edhe për kryesis plisave, nuk ka ndohë kur gjë heqë. Edhe na nuk mirëmi me këto sene, tash e imajit nuk e di e kalimtar të rastit që shi pas kanë gjohë si jenë plisa. Normal, kritë Prishtina është plisa, po për kryesis plisa dhe për grupit plisa nuk ka ndohë. Tash, ai më në të me thonë që dë qytetari Prishtinës si jenë plisë. Po në loj nuk vjen ose s'ka bëllim. Në rrasë që është antari plisave, a ka masa për të? Qëfar masa ndërmiren ndaj një antarit nëse e ka rrëtë t'i kojnë? Pa i nuk mundet me bo kërkush asun e vetë, si Albert nëse kom problem. Edhe pse jom kryetari plisave, nëse kom problem me naj njëri, nuk mund me shku në namund plisave dhe me bo namund plisave. E ka bo për, kush do qovë se e ka bo për ndoshta për interesat vetë ose për qështjet veta. Une vetë nuk me shku ta shë kom problem me dikone dhe me thonë, hadi përshkoj me plisa, se është mira ja, si shqytdojnë a plisat për atë punë. Ta shë, a i mundet me, unë s'po thëmë si s'mundet me kona i kush. I, unë nuk e di, po pe neve, plisav jo, unë s'po thëmë si, valla 1000% s'është i joni. Më në ndohë se Prishtina është e madhe, po për neve nuk ka e, për kryesis plisa, për grupit plisa. Nështë ta ka përë që për litin edhe me rastin e kalum? Po në rastin e kalum në kina pos me pajtu, jo më re, në kina ndërmjecu për mës më ndohë e keqja. Ta shë... Ata... Ata përshka këti mashi që kam fillu me kriju njështë plisa? Jo, se na me rastin e kalum me që kemi pos që për me i kemi njohë dy partë. Edhe kemi pas që më mbylla e qështje, shkaku si mësë më bo me e madhe. Në do me thonë këna bo mirë, nuk këna bo keqë. Ta shë këj rasti tjetër është këj tjetër rasti, kjo ka ndonë. Edhe pishtu do me thonë, po dhe njaj, Mitrovicës, po thotë plisat, ka për dhe nëjë si jenë plisat. Grupi prej 4 personave që sulmoi Feron, janë kapur nga policia e Kosovës. Sot njësit policore të stacionit jugu në Prishtinë kanë arrestuar 4 persona të dyshuar për lëndim trupor që kanë ndodhur më datën 20.03.2018 në lagjën Veternik në Prishtinë. Personat të dyshuar D.D.1999, A.S.1997, R.Y.1998 dhe L.U.1998 pas intervistimit dhe përfundimit të procedurave të nevojshme policore, me urdhër të prokurorit, janë lirua në procedur të regullt. Policia ka arrit që nga të dyshuarit të konfiskoj një shkreps në form të armës. Mirë për në emisionin Elite Show,
kanë ardhur dy persona që kanë pohuar se përpara arrestimit të tyre kanë sulmuar ferën dhe tregojnë arsyen pse. Unë jam Marian Sjarina, nicknamin e kam Rajan, që do më thonë Arjan. Kjo është Tustja. Edhe unë jam të debutu në muzikë. Është konga por që jam të e bo. Kur pritët më lanë su konga? Me 4 prill. Do me thonë të tjeni rapera? Po. Pa. A më një pak më nga spjegu për rastin që ka ndodhë në Albimala? Në Albimala? Një farë zonke kur gjesh, një farë laperi që shme thë ndryshe. Ato ka ndodhë rosti veç me morë vesh njerës që jeta në muzike dhe jeta në realitet nuk është që shqita njerës. Qa fulle dhe dhëtë me konë, se dhe dhëtë me mojtë që ato që e thu, e one e ku mojtë që ato që i kom me thonë. Dhe me thonë një një djanë që e keni rrejt perën në Albimala? Po, personalisht në Abden, ka bo shumë provokime Abden, 3-4 erë në përmjet rrejtëv sociale, Abden, provokime nuk bojnë në rrejtëv sociale, qa kena njete që su muzik, ose kejtë vërteta e në Abden. Edhe jena taku spontanisht e Albimala, asë si në konë 6 veta, asë 10 veta, asë kena nëzirë hekra, as kur që ishtë dy veta i nga kona, bëdin që i kina rona atina, veç dy, unë edhe kjo personalisht. E kina një ik pejk i rrit, ka ik derit e Albimala, po se në zike dera me i në Albimala e kanë thuj me kryu, do shme i me kryu mrena, bëdin. E në shejër ton, gangsterat, që vim pe i tjetër kojt, nuk i dojnë a eq. Kena respekt, për kejt qytetet kena respekt, që na respektojnë, dem fund, a bëdin për kejt, nuk dalojnë a eq. As plisat se kanë rej që u lojmit plisat, na jena që i kina rej. Edhe ju përmbohëm deri në fund kësaj punë, abdin, kush është ai gangster që dënë Prishtinë, neve që të nako, abdin, halon a im të usil, asë më shefën për pej kërkojt, ata nga kanë qitë në polici, me emra, nejk, nej, më nuk më nga më shelë në burgë, posë mujnë më nga më shelë në shejër të unë, kur, heq, asë ata asë kërkosh. A ju pas në i komplet ma herët me ferën, apo? Pa e den, i kujtohet para 2 vjetë dhe ulqinë. Nuk e hera e por që e ka po ligritin aja, vëndin. Po e hera e por që është ko qef, aj me po ligritin e ka po. Apo këpëtan? Do me thone dhe ma aherë që një pasë mësë marveshje? Pa e jam mësë marveshje se ka mujtë krytë poshtë në vetë, apo këpëtan? Se këndosh me vërdetu, a është qaj që pëfull? Gang, gang. Bang, bang. Bang, bang, a i ndenë vëj. Pse pikrish me ferë? Se nga kanë ka cmu, ka qita, bëdin në intervista, bëdin, u leske në droka, merkevichim kamerës, unë jëmë boba si jemër e të jo vlo, kërkush ish nuk ka boba këtë, ti bën muzik, që të kongë për femna, në zim femna vlo, mëse i këty në punve, mëse i lugav, na i kina long të pun, rrugatski, na kon rrugosha dhe na, po tash edhe na i na hi, senev tjera, po spritoj na mju këthi ku e s'djetër apet, ku shdojnë probleme. Na se kina bo këta eqë për me dhe i zaskur gje eqë, po e kina bo, na, adi qysh, na i kina... Qaj, pa, ja kam mushin krej. Adi në që shopuna aty, na nuk kina shku as me bo video, as abdim performance e diqka, po video të kina pej fillimit, pej kjerët, kur ja ka njës me ik, e derit e dera e ketjen video gjithë qka abdim, e aji që ka thonë 6 veta e këtu, ketë kina mi postu një ka një, video të ashtutje, qysh jënë, qysh ka ndodhë rosti edhe të ku konë rosti, krejt. Po, krejt i kena, krejt, kejt kamerat e kejt sanet i kena. Bile nashta, njona pi njëzimet në rosin në Olbis që ka ndodh, ka me kon pjesë e sputet kongës të por, Thug Life. Dejnë fund. Për fund, a keni naj porosi për ferë? Porosi s'kom, veç për kejt ata me pantera, me kejt që janë, mos në njekin me policijo vlo, numrat e telefonit e kejt i din, Instagramat e kejt sanet, le të bojnë shpin tash, a bedin. I ka një asoj rrugë e le të bojnë me shpinë, ju me policie me sene. E porosia veç i kja, kur dush në në shërë jem. Unë e bele s'ka ma as njonin, po kushtëm bele bojrëm, Prishtinjena. Shërë jem na, falemderit edhe ju shumë, kalufshi mirë, ditën e mirë, peace. Shumë shpejt projekte të reja kina me dje krejt. Por, Ferru nuk pranon të jetë sulmuar, dhe nësë është vërshuar nga komendet e fansëve. Për mes një video të publikuar në rjetin social Instagram, ai ka thënë se nuk ka pasur lëndime dhe ka dërguar këtë mesazh. Prom është rast i vërtet, prom që ka ndodh, po mu nuk më ka ndodh kur gjap, den qysh se një grosh të fytyrës nuk e kom mongra, den qysh ka ndodh 6 veta dhe ka ndodh njoni me alti, kishe për moj altin, o dhipa kur ta marrë një altin, dhëni me gjyta, për din altia nuk mojtë, se unë të kisha pos alti, kishë një poa, kisha gjyta, s'kisha gjyta, për den qysh. Po,
Nejse, abde, veç po du me kalzo që fejra pet është mira, pet është geng, geng edhe mu së në mnojnë kërkosh. E, që mu dësh bomba nukleore me pas më mnojnë, më geng, geng! Fera është njëri prej reperve të ri, që ka arritur një sukses të madhë në skenën tonë muzikore. Këngët e ti, tekstet me plët mesaj, kam bërë që kuj fundit të shpërthej në rjetët sociale në internet, duke u komentuar dhe pëlqyer shumë. Blenda theksohet se Fera me këngën Gang Gang, për një kohë të shkurtër ka marrë mbi 9 milion shikime në kanalin YouTube. Fero menaxhohet nga Met Elshani, një prej menaxherëve të suksesshëm, këngëtarët e të cilit kanë depërtuar mjaft mirë në treg. Elit Show ka kontaktuar Elshanin për ta pyetur rreth incidentit të Feros, por ai nuk ka dashur të flasë për këtë çështje, meqense me rastin po merren organet e rendit. Në rubrikën ton Filikoqa, këtë javë kemi dy mysafire. Dhe rubrika nuk është 5 minuta, por është 10, për shkak që ato zbën kur qysh me indo. Vinë nga Shqipëria dhe thumbojnë showbizin shqiptar. Për të kuptuar se për kë është fjala, ju ftoj ta ndiqni historinë në vazhdim. Pasuria apo dashuria? Dashuria. Ishe zhveshur për 1 milion euro? Në besoj që po. Por çfarë të merr malli më së shumti? Për ushqimet e këqija si pizza, suflaqe, këto gjërat. Më mirë në Top Channel apo në ABC News? Jam në ABC News, që normalisht në ABC News, gjithmonë në ABC News. Ja, të mos e thuaj. Kujt s'mundesh t'i thuash kur jo? Ëmbëlsirave. Cila është pozita juaj e preferuar? Pozita? Pozicioni. Misionari, si vajzat e ndershme. Hera e parë kur ke pirë alkohol? 17 vjeç. A ka ndonjë sekret që Fatma nuk e di? Nëse po, na e trego. Fatma e di të gjitha. Mendon po një lloj për videoklipin e Rovena Stefës? Atë që kemi bërë fundi kam përshtypjen. Atë e ka thënë Fatma, se kam thënë unë. Cilin artist shqiptar nuk e duron dot? Blerun. Më mirë një fund me dhimbje, apo një dhimbje pa fund? Diskutim që një fund me dhimbje. Nëse do ishe prezentuese, çfarë profesioni do posedoje sot? Kështu, modele fitnessi, ose instruktore palestre, ose kështu gjëra. Ose balerin, dhe më thënë. Okej. Dhe doja. Qa e bëna ulonën të lumëtur? Amara. Simpatia e parë e stradës. Kam përshtypjen crush. Po. Sony dhe Dreamsave, o zot atur. Merr. Bëhesh nervoze shpesh? Kam filluar të bëj më çik më shpesh kohët e fundit dhe s'm pëlqen kjo gjë. Por çka jep i shpan? Për një gjë që nuk do e them në publik. Kë do të mbohje në këtë moment? Konkurentët e Dancing with the Stars. Çfarë do ndryshoje te vetja? Do flisja më pak me këmbë me duar. Thuaj fjallën e parë që të vjen në mendje. Fatma. Oh! Sa one night stand i ke pas? Quendej night stand? Në si vje day one stand? Nuk e di. Nëse do ishe këngëtare, si kush do jetë ishe? Shqiptare si... Adelina Ismaili. Normale. Cilën këngë nga vitet 90 e dëgjon akoma? Dëgjoj gjitha këngët e viteve 90, sepse janë rritur me atë muzikë, kështu që nuk do veçoja njërën. Cili është zakoni yt më i keq? Është pikë shumë. Çfarë këshille do jepje vetes tënde 20 vjeçare? Asnjë këshill, do i bëja të gjitha gjërat që kam bërë. A keni pasur fitim nga YouTube kur keni filluar emisionin? Jo. Fobia jota. Avionet, ushtrimet me avion. Kush po të mungon në këto momente? Amara! Cili ka qenë komenti më i keq që e ke marrë ndonjëherë? Ka marrë shumë komente të këqija, kështu që nuk do dija ti veçoja. Ka marrë realisht shumë. Nuk di. Me cilin prej të famshëmve hollywoodian do e trajtoje burrin? A e di ai me The Rock. Pleni zhveshur? Po, në rastet e caktuara kur kam vap, po. Cili film të ka bërë të qesh nga e qeshnja? Nuk e mbaj mend, sepse nuk para shoh filma komiks, m'pëlqen si zhanër, kështu që. A të ka ndodhur me fake orgazmën? Jo, sepse kam një burrë të mrekullueshëm. A mendoni që keni nevojë për operacione plastike? Po. Fundën vet, apo s'ka pse mbyt njëri, pse duhet të them. Cila është ngjyra jote e preferuar?
kam pasur jeshilen, pastaj lelan, pastaj të kuqen, kështu që nuk e kam, më pëlqejnë të gjitha ngjyrat e ndezura. Çfarë do t'i thuash Fatmës në këto momente? Okay. Cila është femra më e bukur e showbizit? Elita Rudi. Emërtoni tre gjëra të përbashkëta që i keni me partnerin tuaj. Na pëlqen të dyve shumë sporti, palestra veçanërisht, jemi tifozë të çmendur të Interit edhe jemi lupës të mëdhenj. Nëse një tokë kristal do të tregonte të ardhmen tuaj, çfarë do të dëshiroje të dije? Që Amara do jetonte 100 vjeç. Cili është kujtimi juaj më i tmerrshëm? Kam shtypin këto gjërat si thash më parë me avionin, janë shumë kështu, gjithmonë kur i kujtoj. Sali Berisha apo Edi Rama? Edi Rama. Po gjithmonë më mendova zot Edi Rama. Kur ke qenë për herë të fundit? Duhet të qenë para pak ditësh sepse qaj shumë shpesh. A je shofer e zonja? Po, jam shkëlqyer. Ku ishi dje? S'kam qenë dje. Mos ti rreshtoj. Blitz, thumb, Dancing with the Stars, palestër, shtëpi. Më e lehtë të falësh apo të harrosh? Të falësh. A beson që çdo gjë ndodh për një arsye? Po, besoj tek karma, bien. A je uritur? Po, gjithmonë. Jam gjithmonë uritur. Mbarua, në zot, u bën të 50? Jo, ngelen edhe 3. Çfarë do pranoje të bëje kur? Të bëja kompromise që nuk më bëjnë të ndihem mirë për hir të punës, dhe bëja kur. Cila është gjëja më e bukur jetës tënde? Okean. Kush është për ty veç një performuese ose performues dhe jo këngëtar i vërtet i estradës? O zotë, jo zish, janë 80% janë performues dhe jo këngëtar, edhe shumë pak, do i bini më shkurt po të thosha kush janë këngëtar. Pse u larguat nga Top Channel? Se kishim një ofertë më të mirë në ABC News. E kujtë është idea për të njësur thumbin? E imja. Bësha ka. E të treve. Se jemi në dyja dhe dikush që nuk duket. Charlie. Kur ka qenë hera e parë që ke humbur virgjërinë? Oh, 19 vjeç. Si hera e parë, po njëherë humbet virgjëria. Të herë të tjera nuk quhen. Hello njerëz. Cili nga artistët shqiptar të ka lënë më shumë bresa? Artistët shqiptar? Enver Petrovci, kur e kam njohur personalisht. Cili nga ata nuk duron dot? Nga artistët shqiptar? 70% nuk i duroj dot. Po më duhen për emision, kështu që po bëj emra. Si ndodhi që u bë nëna për një herë? A e keni planifikuar këtë? Jo, nuk e kemi planifikuar, këto janë punët e Zotit. Ato janë bërë ëndrat realitet? Bestoj një pjesë, po. Cili film ka bërë të qash? Së fundmi më ka bërë për të qarë si e kishte ky me Will Smith që humb gocën, nuk e di. Çdo film që ka brenda marrëdhënie prind fëmijë më bën për të qartë. Kjo është pak po e sigurt. Kënd të ke falur ende? Kës kam falur? Po. Uf, pak janë ata persona që si kam falur, po janë sa ju të njëni, kështu që kot çdo emra. Kush është simpatia jote kur ke qenë vajzë? Simpatia ime kur kam qenë vajzë. Ah, jo, më fal, kush është simpatia jote vajzë? Your girl crush, më fal. Ah, girl crush. Ja. Nuk e di, se di, s'kam, kërë kam pasur. Dhe një këshu. Margot Robin? Pa. Mënë qëve, iku. A është bërë seksi biznes? Po. Besoj gjithmonë, ka qënë. Qëka e bërë nervoze Fatmën? Mua, njerëzit që më ushtrojnë presion, shpejt, i urej. A të ka lënë me prit frajeri në shina i herë? Jo, unë më raftë pika gjithmonë e kam lënë të presin. Cila është surpriza me madhe që ke marrë ndo një herë? Surpriza me madhe? Surpriza me madhe që isha 7 zanë. A i ke gënyu ndo një herë a u lonë, nëse po në e trego kur dhe pse? Jo, nuk para gënyej. Njerëzit që i kam shumë gjanë nuk diti gënyej, se gënyej do të. Dashuria jote e parë? Pas 12 vitesh është baba i fëmijës. A ke ndonjë ndërhyrje kirurgjikale? Jo. Do bëj veshët shumë shpejt. Pa çka s'mund të jetosh? Pa kianin. Çfarë do bëje po ta dije se do vdise nesër? Çfarë do bëje? Nuk e di, do shpenzoja çdo sekond, çdo minutë me njerëzit që dua shumë edhe ndoshta do rria ata njerëz që kisha që ta hiqja kështu. Si peng. Si do ta përshkruaje veten me tre fjalë? Me tre fjalë. Impulsive, shumë e drejtë për drejtë dhe e vërtet me veten dhe të gjithë ata që më rrethojnë.
Cila është këngë jote e preferuar? Kënga? Mhm. Kënga, po un kam shumë këngë, po për momentin Enrico Iglesias. My Jam është Enrico Iglesias, po edhe Jam Your Eyes Eta Jay. Ku është e vetën në 10 vitet e ardhshme? Nuk e di. Ndoshta këtu me këtë. Cili nga personazhet thumbi i ka ngelur, cili nga personazhet thumbi i ka ngelur hatri nga ju? Po ka plot që e shprehin dhe të tjerë që nuk e shprehin. Ata që e shprehin është bër boz më dihet tashmë. Emrat qarkullojnë gjithandaj. A e thumboni njëra tjetrën jashtë kamerave? Po, gjithë jetën, kudo që të jemi, sdo që të jemi, jemi me thumb në gojë për njëra tjetrën. Cili prej artistëve nuk dëftoni kur në emision? Njerëzit jo korrekt, ose ata që na kanë lënë në rend, që kanë thënë do vim edhe pastaj nuk vim. Me cilin prej të famshëve hollywoodian do e tradhtoje burrin? Michael B. Jordan, për momentin. A të ka kërcënuar ndonjëherë dikush? Jo. Cila është gjëja më e mirë që të ka ndodhur këtë vit? Këtë vit? Mhm. Ka ndodhur shumë gjëra të mira në fakt. Jo vetëm një. A keni bërë seks në ndikimin e marijuanës? Oh, wow, unë nuk bja cigare, kështu që nuk di të pi marijuana, as alkool, as gjë. A keni tendenca me qenë lesbike? Jo, nuk kemi. Me apo pa prezervativ? Po pa, të shihet. 12 vjet. Çka do t'i thuash Aulonës në këtë moment? Në këtë moment Aulonës do t'i them mbyllë këtë intervistë se po pëlqas babë. Ai ka dalë në sheshin e Prishtinës për t'i intervistuar qytetarët. Biles e kemi komentuar me stafin e Elit Show që shumë po i shkoj kemi qenë edhe gazetar. Është fjala për këngëtarin Yll Limani i cili vjen në rubrikën Tom Fake. Që soja ki fillu më marrë me make-up? Me make-up ja kom njës më marrë prej që 2 vjetë, po shkollën e kom kry prillin e kalunë, jem këthy këto në Kosovë, kështu që e punë mi e na që lipe. Falla krizën e vogël. Më do të thotë kuaj një eksperiencë. Mirëdita. Çish ndjeni me majt mësem të shtunave? Mirë. A më zëvën su det? Unë nuk shash fun shkollë të shakon së të shtunave. Unë nuk shash shkollë. Po anë dëgjon muzikë shqip? Po. A një Yll Limanin? Jo. Noizën a një? Po. E Yll e ka rrih Noizën. Sot më në gjas? Se ku pa.
Kupton, e kupton. Hajde. A dëgjon muzikë shqip? Kanjëherë. Kanjëherë, kush pëlqen më shumë? Por nuk kam ndonjë këngë preferuar shumë. A mas pak i preferuar më kush është? Po zikrit nuk do kënë saj. Mu apo më? Jo. Jo. Okej, a ke dëgjuar për Capital Team? Po. Për Yll Limanin? Në kënë? Yll Limanin, a ke dëgjuar? Po. Në sondajin e televizionit Express ka dalë që është këngëtari njani për këngëtarve ma pa lidhet momentit, a pajto është? Zanën e ka të mirë, po këto bajat. Po se di, që me thonë, nuk o që i ngaj shumë këto këngë. Për vetë, di që kanë. Për vetë, da, okej, okay, falemderit shumë për ti, ja. A mendoni që jemi për televizionit të tri të Ekspresit, a mendoni që arsyeja pëse s'kena viza është dëmshme për rinin e Kosovës? Sigurisht që po. A mendoni që njona për arsyeja është muzika pa lidhje që bëhet kove të fundit e na? Absolutisht jo, së domos jo e jotja. Oh! Okej, okay, njofte. Ciao! A mendoni që është dëmshme e pirja doanit për trive që ndodhë në vendin tonë? Mendoj që shumë ndam shumë, edhe për duham pirsin, se jam anti, anti edhe okay. Për ambientin. A kërë riski bi cigara? Kur heq. Kur heq? Heq. Pyta tjetër, në fakt jemi për televizionet 3 të eksperiset vjenë ceket. Okay. A mendoni që njona për arsye pëse nuk në hapën vizat është muzika pa lidhje që bëhet kësoj? Jo. Hmm? Jo. Po që është shumë amadore si muzika. Okej, okay, a keni dëgju për shamull për këngëtarin Yll Limani që sot ka deklaru që kam e formu partinë e re politike në Kosovë? Për këngëtarin këmë të gju, për që deklarat jo dhe hitë që ka së përbësoj. Pse? Se koketi që ajë përmë. Oaaah, na frishim, bre. Na frishim. Fajmë dere, qa. Jo, jo, jo. Që li këngëtari për qërë ma shumë të se këngëtar? Yll Limani, po. Po, shumë ka të narë, be? Jo, bre, shumë është dimirë. Jo, bre, shumë abajat. E ka kryte. A po? E mas pakte? Si, ka shumë. E po më njeni ku shumë që tash po më njëtë, na? Njëmë në nga zonë. Të njëftë nga zonë. Do shumë asë nga mirë. Respekte për i ba. Krasi me kohë në juj. Muzika që po bëhë tash, ashtë ma palidhja. Në kohën të në muzika popullore ka qenë dominante të trit, ajo është, ka qenë shumë me mirë, shumë me afërt, e kemë kuptu edhe fjallë, kjo e sëdit, për një, nga se morën vërsa se fjallë. E këta repirat e kanë flisë pak, ha? E kanë devalvu. O, po, lorë, o, po, hajtë, oj, muzeje, vishkujna bashkë, hajtë, hajtë, po, për shëndetje. A e për një duanë? Jo. Sigur? Sigur. Kërë se këni duanë? Kërë. Ja, po. E këni provu? Këna provu pak. Okej, pytja e parë për juve është... Cële është vanë një parë që këshit vizitu? Nëse ishtë në realizu vizat? Londre. Te? Zvitrën. Këma për të këma. Unë a dë gjënë muzikë shqip? Po. Këngëtari ma pa lidhje në sondazhin e emisionit Elite Show është zgjedhur Limani. A pajtoheni? As pak. Ju. Po shumë bash selak. Sa kom vrejton në ju. Së është e vërtet. Kryt e katë madhë, pak. Jo, pak po. I pranu shumë. Në të po. Ma e kom një din që një të mjoft. Kër shumë apo? Ju. E më pëtë njo. Bravo, mirë. A e keni të zhu kongë njëri të Farës Gang Gang? Farës Gang Gang? Kur se më dhëtë një zonë? Që ishte keni heta? Po, është ta heta, por e kongë nuk gojë, gojë ma shumë Ilaji. Ilaji? Fesis të me, po. Okej, a
muzikë shëmë kështu? Për artista të tri? Muzikë valla pak në që rokët ishte. Vesh radio në qëjtë dëmë thëmë pakulli farë zgjidit dëmë. Alo, radio të egzistojnë, a? A radio në egzistojnë, po e kom që ati një zërën që ati në qëjtë pak muzikën. Kur pusë shënimin, kom vjetë shënimet mija, meditoj Koranin, fjallën e Allahut, përshamë fjallën mësa, e cila 100.000 herë në ditë duhet të shfrytëzohet. Mësa. Jo. A duhet të thonë 100 herë mësa? Jo, më thonë 100 herë mësa, por 100.000 herë në ditë të i nevojit njeri të fjalla mësa. Shoku që çdo sen që e ka ditë deri më tani, mundos që mëson më mirë dhe bën më mirë. Pajtohem. A në çfarë se veç me fjalën di me synu, çatë staton, ka statut. Është një këngëtar i ri. Në të skenë, Lëdhimani ka një kongë me titullin Mësa. Po, ja, se pasan të gjuhë, pasan me të gjuhë. Mësa. A, se dëgjë se njatë në tonë, a? Ja, së për së për njëta. Shumë rejë është të mirë. Me sikuri që kome kërku një YouTube, me sikuri është. Okri, lëpe, Lëdhimani Mësa. Falemderi shumë për juve. Qa, tonë një pytje, për Televizionin Express. Po, moj, a një knasë në shkollë qëtu më. A në dëgjë një muzikë shqep? Shumë pak. Kush është artisti juaj që kam kamë? Kush është artisti juaj për më që s'pëlqen hiç? S'una më thon. Okej, në sondazhin e emisionit të Elite Show ka dalë që tre këngëtarë do të thon. Njëri ndër tre këngëtarët më pak të mëdhenj. Ai njëri ulën? Po. A të kuçon muzikë aty? Po. Është pak selak. Po më jo. Kryte ka pak mall. Po më jo. Do në nësë pëmja? E vyllë jam në përgjushe. Kështë që ma në fund dikush që i pëlqej edhe nuk kom një ofte. Falë që tuta pak, se pak... Pak u... Që është të dokë si eksperiencëll? Si eksperiencë ke pak i sukseshme, se sheshi i Prishtinës dhe me thonë kryeshtetit është për një me frekuentohet për njerëzve në grupë moshave ndryshme, të kategorive ndryshme shëshrore. Kështu që ke pak i si klesh me në rolë, unë si komenu që është ma fanë si profesion, po në moment kër i ki mikrofonin ndorë dhe kamera është të përcjel, edhi shë reagimet për i matë ndryshmeve të qytetarëve, është fani, po edhe pak i si klesh me ditë në kove. Shqyrë që e këmë pasë sa të pak qëtë maskim, edhe unë i vashliru nuk nasha për vete. E kështë zagonisht kur delë pa u masku, a ndodhë me të nojë njerë zi ty s'ko? Po, normalisht ka sheshe gjithë, është ke evident edhe një intervjistat që i marëm, po edhe kështë kur delë, nuk e që më nëra mi u shmang, po në konat, në ditët kur është, do më thonë, ma e populum, më nëra mi ikë se kam shumë qefat me ra bashkë në sy, kur dalë me kry punët e mija, dalë më knashë, jo me bufato me njerëzë në rrugë. E, që shundive me ata që të njoftën prej filip? Po, kënej të vjenë mirë, po kënej ki qef, kënej e në poshtë, ma ne edhe vetë qëllimin e rubrikës, po u lëthë shamës më njoftë, edhe më në shamë i najtë pak ma anash, po këpër kamera. Ja, fjalla kryesore që dush me thonë, një që në arë në dhe. Mësa. Në rubrikën tonë talenti im sheft e kemi një mësafer shumë të veçantë. Ai për herë të parë na zbulon talentin e tij të sheft. Për cilin këngëtar është fjala, ndiqni rubrikën në vazhdim. That's right. Përshëndetje për gjithë shikuesit e Elite Show në televizionin më të ri të shtatë. Sot jam këtu në rubrikën e fshehur, ashtu si që keni emërtuar, dhe kam një kënaqësi shumë të madhe që ndodhem këtu, për shkak se duhet ta zbulojmë një talent tjetër posa asaj pune që ne bëjmë çdo ditë. Kujtohet si sot, isha si nxënës shumë pak ma i përzgjedhur edhe regjisor në atë kohë ishte Gjef dhe Doda, ai cili na mblodhi gjithve. Dhe
u përzgjodhëm diku 120 apo 130 fëmijë të shkollave, gjitha shkollave të qytetit. Nga ata 120-130 fëmijë, më kujtohet, që duhet përzgjidheshin një numër më i vogël dhe në fund të ipeshin rolet. Mas shumë përzgjedhje, mas shumë provave kanë qenë në atë kohë Gjerde Doda dhe regjisori juaj i njohur Oran Kerkezi, të dytë i përshëndes shumë, i kam dosh me zemër, alo sot i du me zemër, jëmë t'jas zakonshëm. Edhe në mesin e të gjithëve, mua më zgjodhën si aktorin cili dhe ta marrë rolin kryesor të asaj foqe. Në ndrojshin rolet e gjitha këto, edhe faktikisht lindja e këti talenti ndodhi krejt me një iniciativë të kohët që ishte atëhere, ishim të okupum, po kishim shumë ëndra dhe do të kisha dosh mi falendru normalisht Oranin dhe Gjekën për atë përzgjedhje atëhere që më kanë bërë. Foqja parë më kujtohet ka qenë Kthimi, që mora rolin, aty roli im ka qenë sa më kujtohet Aliu thirej. Unë kam qenë Aliu, një fëmi problematik, që isha një problem i shkollës në fakt, ajo ishte tema e shfaqes, ishte shumë interesante, ishim tre fëmi të cilët lunim rolin e fëmive problematik, nga smonim fëmi tjerë, po kishte atë qëllim edukativa e shfaqes, a në shfund të shfaqes, na u pendum për krejt ato që i kishim. Pas asaj u realizu shfaqja dytë përsëri me Oran Kerkezin dhe me Gjerde Dodën, Udhëtimet e Princ Lërikut, thirej shfaqja. Pastaj më morën në teatrin e të rriturve për me luajt rolin e fëmijut. Regjisori ishte Nimon Muçaj, nëse më kujtohet sakt. Në atë kohë shfaqja thirej Dredha e Djallit. Ishte një shfaqje tjetër Dembeli, nëse nuk ka bëj, Luan Kryziu ka qenë regjisor. Për të ti demonstru disa nga fotografi që i kam ruajt nga jo kohë, mujmë ju të regu për shemu disa, kjo ka qenë një foto interesante nga shfaqja Dredha e Djallit, mas i kemi përfundu shfaqjen. Këtu janë shumë tyra interesante, njerës që për shembul do të kisha fillu nga Suleman Lokaj, kisha pas qef me fillu, një njeri mrekullueshëm i cili dikun pas 25 vitesh apo 20 vitesh, unë kam pas nderin që ka ardhë dhe ka lujt në videoklipin tim, është këtu, Suleman Lokaj, në videoklipin tim, Tima nuk je, edhe me të vërtet është një aktor shumë i madhë, për shembul e kemi këtu Gjevde Dodon, i cili ka qenë dhe regjisori im. Këtu e kam edhe mësusën time të pianos, një zonjë që edu jesë zakonisht shumë. E kam doa shti nonën time, Indira Qipa. Ende edu, mësë të me kam doa shtë patë ko kam qenë zonë si saj drejt për drejt. Êshtë Nimon Muçaj, një regjisor shumë i mirë, i cilje ka qenë dhe regjisor i kësaj shfaqje. Jënë mjaftë që unë dodhëm këtu poshtë, nuk e dje a kam ndryshu, a s'kam ndryshu, po kjo është përshemë një. Kjo është gjatë shfaqjes përshemull, po kjo shfaqje. Këtu ka qenë një shfaqje e gjatë shfishtës, ku unë këtu e luaj rolin e fëmijut, e luaj rolin e fëmijut që në një farë mënyre gjatë kohës Italis faktikish, ku fëmiju mundohet të finë prindet vetë i tregoj që për këtë fëmë, për të është shumë e rëndësi gjua Shqipe. Edhe kom pas një piesë ku une i them disa vargje për gjuhën Shqipe. Edhe më kujtohet si sot atëre kemi qenë të okupum dhe ka qenë shumë e fështirë mu thonë disa fjallë dhe gjatë thurjes atyme vargjeve. Gjithmon kanë qenë duartë rëhitje të frenetike në salë, deri sa më kujtohet si sot ka qenë pak e frikshme, përshka këse në salë gjithmon atë ku, deri sa epshim shfaqet që ndrojshim polit, me shqiqu se që ka përthojmë na. Deri sa, deri ku shko nivelli propagandus, ta them kushtimisht ashtu, jasë shfaqet. Dëmëndor, kjo ka qenë një nga ato skenat ku unë jam mundu një farë njëre me mbrojt gjuhën Shqipe. Kjo është në gjajshme, është një nga skenat tjera. Një pytje shumë interesante, përshkak se shumica, kur kam aktru në për videoklipet e mija, më thëshim, qysh është e mund të aktron në klipe, po aktron mirë.
nuk ka qenë publike që unë kam qenë në teatr një kohë shumë të gjatë, mirë po dikun pas 20 vitesh jënë taku, tek unë personalisht jënë taku në videoklipet e mia. Muzika dhe aktrimi jënë të dyja artet të cilat ndërlidhen shumë. Të dyjat janë një emocion. Nëse ke emocion, mund t'i realizosh mirë. Nëse s'ke emocion, atëre nuk realizohen asë njëra nga këto mirë. Dhe mund, si ta kryosh një këngë, si ta luash një rol në njërë mirë fillë, mirë po për të kun, personalisht, janë takuar këto dy pika në videoklipet e mija që jam mundu edhe me aktu. Ndoshta si konkurent nuk di si ta ndërlidhi, përshkak se sot qasja ime ndaj krejt kësaj çështje është ndryshe, po më kujtohet si fëmijë ka qenë shfaqja Romeo Giulietta, e mbajnë mend, tash edhe kolegë jemi edhe në muzikë, po është edhe një aktor shumë i mirë. Në atë kohë, unë kam qenë pak më i ri, ka qenë Kushtrim Hoxha, i cili edhe ka këndu deri një kohë ka një zohë mjaft mirë, që më ka pas pëlqy atëherë më kujtohet në një rol që e ka pas aktru në Prizren, ka qenë shfaqja tyne, Romeo Giulietta nëse nuk ka bëj, e kam pas dishysh si aktor model atëherë më kujtohet. Ekonomikisht mendoj që muzika është ma fitimprur se për momentin Kosovë, vjen shumë keq prej aktorve, sot që ka aktor tepër të mirë të cilët financiarisht qëndrujnë shumë vështirë, i një disa për tyne ndina shumë keq, mundona në përklipet e mija me angazhu aktor një farë mënyre me kontribu pak në gjendjen e tyre financiare, po është definitivisht që muzika është në nivel më të mirë se financiar, po flasë sa aktrimi. Inshallah rregullohen tash disa çështje, kohëve të fundit po shoh që kanë nisë me realizu disa filma të cilat janë shumë pëlqyeshëm, edhe shpresoj që do të mrinë financiarisht me u stabilizu shumë a shumë se i meritojnë kemi aktorë nivellit shumë të lartë. Me cilin aktorë me ndonë që ishe për shtatë, me bu një faqë ose një film? Në shtaj përmena ata dytë ma herët, tash njaj ta pyti e gati i bjenë. Dikon tjetër, a? Kjo është të me... A, dhe tjo është. Tjo është të me kontre. Okej. Atë të ndërlidhe? Do shta me Matt Damon, me bo një film dhe qka si dy aktor, kisha Andru, për shemull, është një aktor i mirë, ose... Edhe Leonardo DiCaprio më kalion për shtypje, mjaft është mundu për rolë të njëta. Në shtë edhe me tonë, në ukshim për shtatë në i film. E Neki Emra, për posë që në zbuloj talentin e ti të fshehur, një nuk e lam pa e pyetur pak edhe për jetën e ti private. Një pyetje që përna bëhet kohet fundit shumë shpesh, kemi planifikuar, normalisht që jemi në mendime që shpresojmë që këtë vit ose vitin tjetë përveç dhe bëjmë diçka në drejtim, mirë po kemi pas shumë prioritetet dheritash, kemi pas shumë angazhimi dheritash, edhe një farë mënyre jena mundu që mi balansu të gjitha, po tash ndoshta dhe pak, tash edhe pak, pse po thomë tash edhe pak, përshkak se jemi përfundim disa planeve të cilat kemi pas bashkarisht, dhe mendoj që shumë shpejt kemi mendim që me rrit, po tash ofim ajo nuk më varët normal veç pre neve, kam më varë pak edhe pre Zotit nëllë, kur do që do në dhaj nëllë, në ndimon. Po këtë vit po më mendojmë, ose mësë ljargu vitin tjetër po më mendojmë diqka në bërë. That's right! Pytje interesante. Unë jam mundu një farë mënyre jetën private me mbajtë shumë ljargë jetës time publike. Shumë shpesh edhe me zanën mundohemi që në të anjë, bëjmë debat që unë i thomë mos publiko foto ku do që jemi, që përshkak se gjatë gjithë kohës jam mundu që këngët e mija t'jen ato që pëlqejmë për njerëzve, jo jeta private. Jo me shfrytzu unë jetën time në shpi që ka ndodhë se jetën private, për me qenë fytyrë mediatike. Po nga fillimi kam fillu me këngë, me qenë, dikur vonë, kemi fillu erë pasere më shpaqë mediatikisht, mirë po jo shumë edhe me dëshirë në shta,
sa me presion ose me dëshirë të medjave, po është e vështirë me mbajt privatësinë maksimalisht, po mundohemi me mbajt, nga se nuk është me rëndësi çka bojmë në një jetë tjetër private, është me rëndësi çfarë krijimtarie lë unë të ardhmen për ata cilët e pëlqejnë muzikën time. Normalisht është pak e vështirë, po mundohna maksimum me qenë larg medjave jeta private jo. Një pytje me e djekës që pjetojnë të shkove të funit, pytje djekëta i kom qefën e, po ata fansat e mi e din që unë jëmë shumë i sinqerë gjithmonë me ta, edhe kjo në ka bune e mu lidhë gjithmonë bashkë. Unë dashnis, kur jëmë martu, i kam kënu të bëhemi një unë dhe ti. I kam këndu zonës në Darsëm, një këngë që kam kompozu vetë, dhe ajo ka qenë dhurata. Të më thonë, i kam këndu edhe të tashmës, mirë po këngë tjera, disa i kam shkru vetë, disa i kam shkru tekstet edhe Albatrosi, edhe Mitati, edhe Shkumbini. Të më thonë, më varët prej shkrimtarit. Mirë po unë është mëse e vërtet që në se cilën këngë, nga diçka gjej nga e kalumja ime. Do më tonë, nuk mu ime mohu që ka diçka nga jeta ime, ka diçka nga kalumet, mos me thonë nga kalumja. Por shkak se na kemi kalu, kemi jetu, dhe nuk është e drejt tashu në me thonë, jo, nuk ka kur gjo me mu, se dalë pak rëndësan. Kështu mësë me dojnë rëndësan, duna me qenë shumë i sinqertë, se ata që më përcjelin mu e din që gjithë mu flasë drejt, ka elemente të jetës të cilën e kam kalu. Mirë po, ato e në të bukurat të cilat si cilin nga ne kemi kalu, dhe nuk bëhet fjallë për një, po bëhet fjallë nështëta për më shumë. Ta themi tërëq. Po, gjdo gja ka elemente vetëm të bukura nga e kaluara. Mirë po ato janë vetëm kalume, janë vetëm histori të cilat mbesin me aqë. Derisa sot, jeta është krejt tjetër dhe unë jam shumë ndryshe prej dikur si kam qenë. Dhe kjo ishte rubrika Talenti Fshehur në Elite Show, në televizionin më të ri në vend në të shtatë. Shpresoj që ishte interesante për ju që më shiquat, shpresoj që u knaqet me ato që ka të regum, dhe gjithë protagonistët të cilët kanë kontribu në karierën time, dhe të kësha dosht i falenderoj, në cilin do sektor që ofshin, falenderit shumë, sot unë jam ky, falë jush, shu që edhe fansat mos jaroj, ju dua shumë, shpresoj që u knaqet. Po përflitët që aktoria Adriana Matoshi, apo si që e njeni të gjithë Sasa, ka filluar një lidhje të re me DJ PM. Sa e në të vërteta, këto thashë theme mund të kuptoni vetëm nga jo. Po qarkullojnë tash e thëme se Adriana Matoshi është në lidhje me DJ PM Pajtim Krasniqin. E për t'i marrë vesh këto tash e thëme, Elite Show merë një deklarat nga vetë Adriana Matoshi. Kështo kena dëgju që e në lidhje me DJ PM, në ashtë e vërtet, ose që ka mundesh me në thonë për ta? Jo, absolutisht jo. Është një rëndë shumë e madhë dhe së ti ka e pas këtë ti. Po jo, po më shtenë me kesh, nuk ka kur gjëtë vërtet, na jena partner në lokal të bashkë, ose vërtet që jena qdo dhe punojmë bashkë, ajo është DJ, unë jam aktore, është pak si menagjim temin, nuk kemi lidhje kur gjashtë, dhe së është e pavërtet. Është hera e parë edhe intervista e parë në studion e Elite Show, edhe këtëherë e kom gjedhë një reper shumë njoftën, i cili ka shpërthy shumë shpejt në tregun e muzikës. Butë mirë se erdhe në Elite Show. Fajnë dhere që më këni thirë, knatësi më konë. Përveç asaj, është hera e parë që pëtë intervistaj. Inshallah, ja doli më barë edhe mirë. Edhe e ki kamën e marë. Inshallah, amin. Butë kisha do është pak me fillu prejtë kalumës, për shkak që
nuk dim shumë informata për ty. Edhe okay. Një intervista nuk është që je hop shumë ndaj audiencës. Okay. Me një intervistë po është që e ki cek që ki hek në kalumen. Pse? Mm-hmm. Po, kena pos vipë një environmentit, jo kështu që s'kena pos që i kena pos kaq senet financiare shtë anaj gjo, po kena pos probleme shumë ashtu të mahalës që thujnë. Po. Dhe i do me thonë, dhe i para 2014-15 në Aysan një në kry kejtë. Ka pos... Cilat jënë ato probleme, me qëka jë marë, që parë shi edhe ki bo? Ta nuk jënë konë kështu në probleme, mu rej, mu gjona pa lidhe, po jënë konë shumë a serioze, shambull, jënë akonë si bela, po jo kështu me familje, me thonë me gjak, po me shëshni ta mandu, me pej probleme që ka ndalë, kështu. Kom shok që jënë dek, kom shok që jënë konë burg, vlavi jemë konë burg. Mu mënu, se që e kam po gjithë që kom talent, shtu jënë mënu, ma onë ashtë më mlonë, mësë më përzi, ashtu, po apet, s'kena po s'asna ku me ikë, kështu që... Suksesi, jëtë në fund dëminoj edhe ju të regoj tjereve që së mundet me nëllë kërkosh. Po, qashtu. Përmende vlaun. Po. Vlau e cike që ka qenë në Mburg. Po. Pse ka qenë në Mburg? U kom për tentativë vrasje. Tentativë vrasje, dhe me thonë ka tentu me vratikon. Po. Edhe ka u denu, e ka mojtë burgin, e ka u kom edhe për tentativë vrasje, dhe me thonë edhe për ambojtje pale, se ka gjujtë me alti. Edhe u ka mojtë 3 vjetë burg, ka dollë 2016, 2015, si jam i sigurët kur. Po, që sa do është me ty këto edhe po përngjaj ke shumë. Po, njësa i në ngatrojnë shpesh. Qysh unë di vlavi kur dulë prej burgut edhe i kuptoj gjitha sukseset që në të nduat të rëfteje? A unë i ke krenuar? Po, shumë unë i, po, në fakt, i ka po edhe aty, se vizita gjithdo jove, i gumë qurë në kështu konge, CD-ja me muzike, edhe plus në TV që a ka po me na i kësë emision, TikTok që e kanë qitë na i klip, na i sen, normal që i ka orë shumë mirë. Edhe si ka dollë, se punojnë me to dhe me thonë edhe në muzikë, se i na pipi, bashkë kena rritë, na dy vjetë i kena diferencë, njëtën muzikë, njëtë atë artista i kena ngu, edhe paka shumë edhe bashkë punojnë adin, shta na i sen, na i gjo, na i farë. E, u, pej si ka dollë tani... A, për t'i ngu sponset? Ja lodo. Ja lodo. E, a pjo përzin? Mos pithoj në but, o but. Ka raste kërë përzin. Mos përshrydzon e amrin të në but. Ja, e god vetin. E ki cek që je konë shumë i etur kur je hi në stratë, dhe me thonë për me marë pare, mas shumë të edhe nësi ja u merë bukën krejtve. A bu në pare bolë, edhe, apo menën që artista t'i fitojnë shumë letë paret? Bolë, kur nuk o bolë me bumë, kur bolë nuk dolin paret, po nuk o kecë më i më anë kutash. Edhe nuk o letë, po vishë do është me punu, se s'ki kërkum pa punu, kur farë punës dhe jo vishë në muzikë. Po të e logarit për shambull detyrën ose profesionin, dikur që e bën në kuzhinë ose pregatit për restoran ose një kamarjerë, në qëka normal që pare fiturën shumë alit artistat, o është normal, që ashtu është, ashtu është. Bëja i gale shvesh me shok që kam punë në kështu, o kam uqu në shtatë, o kam i shku në punë. Ti i thu, ja, unë e mu i vish me nëllë telefonin dhe me flenë shpe. Qa ashtu. Cila është puna ma e ronda që ki botë në kalume? Kur njetë s'kom punu heq, kur gjojqë. Kur njetë? Zdi këto durë t'i kam halot buta. Dhe me thonë që ki botë njetë në kinaj, deri sa e ki pilu seriosisht muzikës. Muzikë gjithë këm bo, po për një vjetë ashtu ka ka shpërthyj se, like, s'po du me përdojë kësi tema, po... Kur s'kom punu, ashtu, kom punu në rrugë, po kështu me punu, me shku me morë rrugë, ose mi thonë dikuj na shef, jo, s'kom posë kur shef. E qëpë dhe me thonë, qëfar punë e ki punu në rrugë? Qa mos, qa në ka bo, se zban me inkriminu vetë në televizion, po, qa kina mundë. Po du që të nxerin të loa shumë andej. Aloj, po. Për para se me u futë një industri në muzikës, cilë të repera shqiptar i ki ngu për qef? A dhe në shpeja ashtu që i ki ngu për qef? Se s'ka shantë, më sëmë të i ku ngu vështi ashtë. Jo, nuk o që kom... Se s'fë du me t'i nglu kështu për tanë që se në shqit, po
nuk o që i këmgu shqip se po këm pos artista që adim ka pëlqy pak, në me thonë. Jo pak, po e këm di që janë të fort edhe kejt, është me Gjikon që janë akon në grup, në jam skuad, si u lori. Pate Gjikon. Po jo, se aj grup nuk u konë ma shumë si levizje, nuk u konë kështu, si boy band, ashtu, po dalim bashkë, këtë mëjna bashkë, u konë si label, pak a shumë, apse as label su konë, as vetë se di mirë që u konë, po u konë, do me thonë, Gjiko, Stingi, s'kom pëllqy tjerë, kur që ta dyën, konë, na i njote këto, këna i ven, ashtu, adim, na i reptur, ku mujt, na i kujna mi a pëllqy, po kështu me thonë që i ka këndo në lëdu, na i kujna kongë në kur njët. Shësnia që ki pasë në kalumën, kërë i thëshë që përdu mu bo reper, atë kanë kesh, atë kanë thonë që s'ki me konkurë. Jo, e kanë ditë këtë fakt, atë të ofërtit, edhe që ajo më ka shty mu, ashtu mu, cërë një më konë shumë mjeri, ashtu kërë jakë më njësë, 15-16 vjetë, edhe kërë morë, më thonë, lafdota, jo për i shmive, për aty, për i njerëzë që janë, do me thonë, taman, që dinë zene, edhe më ka, edhe më për ty në e gëmë kuptu që këtë, do me thonë, këtë nga njeri, 25 vjetë, i ki 15-16, e dinë anglesht, e dinë që së ngojnë asë një reper tjetër shqiptar, që ajo më ka bo me, edhe më kuptu që, po dishe edhe të diçka ashtu, kështë që. But, kër je fut në industri në muzikës, je orme një farë fryme të re. A ju kitu të audiencës, që shkanë me pritë? Jo, në fakt, se unë gjithë nuk e këmë këshyrë, së përdu me t'inglu kështu prapë, që kështë gjithë një më ndryshë, se të shka, po nuk këmë kërë halo edhe sot, nuk brengos në aqë për audiencë. Kjo funditës është artë ashtu, nuk është, e di edhe normal se fitojnë apore, piksoj është edhe biznes, po nuk, unë gjithë vëqë e boj muzikën, do me thonë nëse më pëlqen, e publikoj, nuk ja për shien kërkujt, asë që kanë me prit piksoj, që kjo mënyrë më ka funksionu, nuk ka me ndru, halasër, e firejnë brok do më fiksit, shto, kurse është e përreshë, s'ki qa më në është me nërejsi. Shumë repira, në momentin që kam fillu me rëpovat, kam fillu ma underground. Edhe ma sëne kanë kalu në komercialit, se kanë pojshë që aty e mparet. Qa ka me ndodhë me ty në tardhmen? A kina me pas në i farë muzikë, në i bashkëmënje me Medën, me Donë? Ja, më zë bëna i gore. Po, qa ka ndodhë? Nuk ka si ka ndodhë në i sanë ashtu, por njerës dhjo në tunë të adin ashtu. Edhe ma shumë, do me thonë, këtë këta, jënë ma shumë të unë adim për formë, për emër, si sa për lekës e diçka tjetër. Unë do me thomë ka funksionu, pa, kur më ka funksionu, qështu pa e nëru, nuk kom që e nëroj tash ashtu, se i hupi edhe qëta fonsa që i kom. Unë me kongë do me thomë shumë eksplicite me kejtë, ku mojtë koncerte për filimit, qështu, s'kom arsye pëse me nëru. E për e pira tjerë nuk po di, se cëllë është në rësh ashtu, së shi i kam shtu, nuk i marë si shemboj, ose asë të mirë, asë të keqë ashtu, të thjeshtë si këshyri që janë të bo shumicën e kosë. Unë e prom, i këmë për detyra të shvisë, edhe ti këmë gu krej kongë të rëndë. Kështu që... Asë pëllëshënë. Shumë, tekstet për para, për para se me fillu kështu me majtë koncerti, ki posë pak ma me storje. Tash, ki fillu diqka drogë pare femna, drogë pare femna, që pëndodhë? Jo, unë i kam ashtu 4 subgenre ashtu që i bëj, po kove të fundit ka rao me një këto ma, që është ma turn up, ma tegra, se do me thonë, se vitë qëto kongë që jënë pak ma tegra, këto jënë për koncerte, se aty nuk më nëshën shku me kongë që jam ajdin kështu me storje, me sene se është koncert, ajdin du të mu pijov njës, du të mu qartë aty pak, su në shkon mi u kalzu, ashtu që ke heku, si që ke bo. Për, do me thonë, që ajo muzikë bohët, vishë për qatë aspekt, qëto kongë që janë kështu pa, pa substancë, pa shpirët, jo, do me thonë, një bëjë vishë për koncert, e që ta me bap your head, da për ideja shtu më knash me to. Me livrit krytë. Po, që ato. Tri tjerat është një subgenre që është ashtu cloud rap që i thojnë, jo në ato, për shemë dhe ajo me ledri më bire që është, ato janë, do me thonë, si mixi që ty në dyjavë, është edhe kjo storytelling, që kjo që po thu për storje, kjo është ma shumë, do me thonë,
salne personale edhe që të kanë ndodhë. Unë qëto 4 subgenre i kom edhe ena në përgjithu, do me thonë, tash në varet pe i kohës, që që tash me 29-tin, ditë lindin e kom, e kom i qitë 2, sa vjeti bën? 23. 23, kështu që publiku du të bedit që i ki 23 vjetë. Edhe një javë, i po, i po. Qështë se pas këm ditë me tirë bashkë për ditë lindje, me ta prurë në torte, ja, si shakon knej, si shakon knej. Kom plane tjera për ditë lindje. Po, që në kështu thonë se, we got off track pak. Për ditë lindje kom i qitë një atë dy kongës, ta shë janë me një klip kështu, ku së jam në heqë pjesë në atë video, zdalju në heqë, janë do me thonë me video të marrë ta gifa foto, e janë si kongë storytelling, janë kështu që se e këmë po që një 7 kongë të fundi, do me thonë veç turn up këmë bo ashtu, e du të më këthy pak ta shashtu, një adhonë, se qatë zhonëre kom mas qefti kështu. Na këna me najtë mi pritë dhe i qojmë edhe në emision kur dolin. Gjithësysh. But, kur i përmende femnat në Kong, di që ka femnat kur i përmende Kong pak si shumë të ruëna, pse e naj, a do me që naj e naj Kong të full për një femën, të e të shurruet? Po, kom plot Kong që... Po, vesh, që tash është esenca. Jo, tash mi konsideru femnat me pë pika pika. Ja, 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 e shumë gabim për këtë, bja kesh për këto, po, unë kom, do me thonë, ta është edhe më varët për i femënës, ashtu. Më varët për i femënës? Po, normal. Se më varët për i femënës? Unë kom posë, po se ki në pëllët lojët femëna. Edhe unë kom kong, pëllët kong, kom ku, në fakt janë kong, për lack of better term, kong dashnija, ashtu, veqë nuk janë kështu klishej të vujtë ose të shka, po janë kong të aman ku ishë prej ndjenjat e minja për ki pëllët, do në në mixtape-in, në albumin, pëllam verë dhe verë, ka postu me thonë pëllot kongë që janë shtu të soft e këtë. Me spote që po buën ma shumë hite, më zmoni të nkojnë femëna di që është pak në nëqmume prej... Nuk kanë që amonit në nëqmume, se kush do femën që jumë një e din që kush jam shtu të amon. O puna që ka lojët femëna, do me thonë, këto kongë bohëm për femëna që janë, do me thonë, one night stand, nuk i keshim, it's like, qashtu është, unë që ato sene i thomë, ja u thomë edhe nërsy që aty në femna, është që sështë që... Apo ki shumë one night stand-a? Apo ki? Kom. Ki? Me fanse a me qika? Me Kate, me dyja. Apo të shkrujnë api u shkrujnë? Jo, gjithë unë kam, më shkrujnë, përse në para muzikës, unë zdi që me zonë femna, femna të më zonë më kështu që. Apo, but, vazhdo mas në i prap të femnat, po unë e këmë harru që në fillim të misionit, këmë do është me bu një quiz. Ja. Një nësta story të one. Okej. Qka po thumë i pytë fansat? Qfar quizim ja bu? Në s'po dje që lënë, go ahead. Që përri ta bëj një foto. Okej. Për bujna diqka ma fani. Ajt. Atja, bëj, a ju do këtë buta shumë me një madhë? Po, ju. Okej, go ahead. Edhe në fund të intervistës, i zbulojmë rezultate që apo thojnë. Se mi pyti diqka për muzikë, hi më fansat e tu krejt e blokojnë, kështu që ma shumë të bojmë për femna, dhe nëse më del dikush e një afshme të kalëzaj, i shkru mas një mas e misurin. Thujle të më shkru në ajo. Valojnë zdi. Që, unë e qita. Më fund e ledzojmë rezultatin. Okej. But je reperi i parë që i ki përdorë dhëmë të edukatit në spatë. Mas të je ka qenë edhe tuna. Sa po kushtoj shenë? Edhe a ishtë problemi mojtë? Varet, të fare, ki plët loja ashtu. Ja nda që du të mi bo, të më shku me marë masën, kështu të dentisti të amane mi vënu. Po ato që i këmë posën, jënë konë, do me thonë, ori i bardhë, edhe jënë konë me një material, e ka posi një gumë mrena ajo, edhe është në ujtë në zetë ato, edhe e vënën dhëma, ja e merë formën e fare dushtu, me thonë. Edhe si të ftofët, më nëshme e këmë vënu, e u konë edhe për poshtë, edhe për naltë ku dushme vënu. Që atot, në si në konë shumë shtajt, mes një 800 në ajsan mësa e moj menë, po, së tash kam i morë real diamonds. Që që?
dy dhamë i vënu, edhe knej, atë janë shumë ashtaj. A do mi përdor për nëjë spot, a do mi majtë kështu? Jo, edhe kështu nëjë herë, do më valet pej settingit, ashtu me kanë ki mu taku, ki me shku. Tregëm për kongën Hashesh Thaqi. A i inspiru brej presidentit të Kosovës, Hashim Thaqi? Yeah, obviously, po nuk u konë për to konga. Ajo u konë si nickname, shtu, unë këm posë Twitter, se ta shikëm shelë, shkoki. Shkoku? I u bo palidhje shumë ashtu, dhe dhem kryt me ledzu, që a shkërën shqiptalt. Por pola u konë ashtu si, do me thonë, si play on words, kështu, si nickname e këm posë. Po, ka inspiru. Thaqi, po, se këshe i bja adik presidenti kësoj, i këty në sene, ashtu. Sa tërë pishëm, ashe shko gjakën a posë me do shokë një banis, e gatu i shumë vete këtë aty. Ta një që ato pishë aty i të kaldhole, ashe shtoqë. E tu e gatu e të thonë ashe shtoqë? Po drabe, dhe qështë, e një ashe shtoqë. Ta një u bo kongë, ka me të kongë. A kanë reagu njerës të presidentet? Po, a kanë reagu avë? Kumë një shumë senë, s'po du me fulem, a po kumë ko gja njerës të ofër ti e kejt ashtë. Po, mos i ka përqyra sërët? Ko, e ka vetë, ndo këtë shukje, ka vetë, ja ka lëshu në emision, kërë kom paske shumë, se shumë fani. Do më thonë kështu, na i kërsnë me hek, ose diçka s'ke pasë? Ja, ta më puna, na i na kullë me to. Qka me ndonë që i kisi lë ndryshë e repit? Ndryshë e repit, plëtsanë ashtu, s'po du më bo, se së më takon mu me full, me këto me full njerës, po plëtsanë shumë sanë që s'ka posë, lojet bitav, do me thonë, treja, tema tjera, qasje tjetër, floa tjerë, gjithë shka pak a shumë. Apo ki problem me gjithë për bitë qëfare të pëdën? Shumë, është pej numër një pej probleme, pëse zboj muzikë, so du me bo muzikë, shkoki i mungesës të bitavë, se o shumë fucking problem, i madhe problem. Cila kongë me nënë që t'ka bo me fitu ma shumë audiencën? Që kjo, ashtu shto që u konë, se ka pas karosi koincidencë, ashtu u konë, kur kam pas dole ato përgjimët, so që e gëna bona me atë qëllemës, të shka, po, ta me në gëna qitë, like, që atë dy ditë, mas i ka dole konga, ka ndole ato përgjimët që i ka posa thërë, edhe ka... Pronto. Po, ka koincidencë shumë, edhe talin që ato, vjesht ku kompi janë syve që ka pas bo pak bujë që atë në fillem. Po, që ajo konga që më ka hypë kështu, unë ku më posë koncerte e sene parasoj, po, me që atë konga ka nëru kejtë ashtu, se ja ka njës të më njofë kejtë. A me ndonë që jetë përdorë shumë fjallë eksplicite në përkongë? Po, s'ko. A e pitu në ajarë vetit, mësim të e te pru? Unë që shto foli edhe njëtë përdiqme, se nuk o që I go out my way ashtu për me shonë në Kongë, se në i sem, po unë rekë shoj shumë edhe njëtë përdiqme, e unë vëqë qatë sene bëjën, zdi që shmugon në rëshë, vëqë që shjom, që ashtu e qasë Kongë, qatë shpreje i kom edhe në... Të shkretit ata që përre kam në tyra. Ani mo kur po bëjshë nërbëz. Më zvet. But, na i kemi përgjet disa fotografi prej Instagramit tënë, që kemi qef mi komentu bashk, nëse regjia i ka gati. Se pitan syzat e tua, But. A, e pas ka dojnë. Se u bënë në palidhe. Së janë kul, mo. Se asë janë kul? Se të rifal kloshorit i veshtë, ani mo së mojmë i posë. A ku e më rej kloshore? E di njës. E që shpo inspirosh për këto veshje butë? I kom atë shijet e mija, njërës që i njeki ashtu, po... Halo po u bukull edhe international i këmë posën këto. Se këto thuhet Cloud Goggles e kanë hemrin. 2015 në një këmë bleja në isen. Këto 2016, 2017 një më boshtu që ja ka një skin të botë ati veshë. E ku për blinë, të eshat? Në internet, post. Krenjë në internet. Vazhdojmë të fotografia e dytë. Për gjësit i monë vetë, foto t'jo në Instagram. Ja. Sko kur gjo është foto... Kur gjo sko qartë më morë keqës e najsanë. Kjo ka qenë e doshur a jute, apo? E dona, apo. E pse vazhdojmë me qenë endë fotografit në Instagram? Po sës jam fëmijën që mu... Mi fëshia? Po dhe që ako këto janë kujtimet mira.
A do një fshi kur ta bëm femnën tjetër? Jo, kam foto me femna tjera të kalune, po nuk e shoh të arsyeshme pse më fshi, për çka? Ska është logjika, po dhe nuk është, kam shumë kujtime të mira me to. Nëse kjo kam e tun të ardhë më fshi, se unë kam bufrere, Ajo është interesant, nëse do një fshi, po unë, s'kam nevoj një fshi kështu. Së është që e shok to edhe kështu, jo vishë për këto, po edhe të njerës të tjerë. Qa po bënd të qipi fshim fotët, për fshim për egzistencë, në s'ket... Të fshim memorien, t'ja bënd dilit. Vazhdojmë të fotografia e dytë. Kush o kjo? Kush o kjo, butë se diqka shumë ofër? Po, është një qik. Një qik? Për qika qa? Po, s'ka fletë vetë fotës, s'ka qa me... Do me thonë, është të doshur a jo të eri? Jo, se kom doshur, po... Diqka që është? Qa është të diqka? Tu e ndërtu, qa nej? Ja, ja, jo, asë bashkë është to. Ani masi vishë për të akurësh... Po s'ni me po një fatë. A, veç One Night Stand, do me thunë të arshë s'ki kontakt me to, a? Ja, Seven Night Stand, One Night Stand. Njova. Të rëguna pak për mentalitetin femnave të huja ndaj shqiptareve. A dalojnë shumë kështu në personalitet? Sidomos në lidhje është fjolla? Në lidhje, lidhje kështu s'kun pas kur me na një qëso shqiptar kështu do me thunë të gotë, a nëjë sanë. Po dalojnë normal, se si qështë dalojnë personali kja me femnën e Tiranës, dalojnë edhe shtetet e tjera, është janë qashti kulturës. Vazhdojmë të fotografia e dytë? Qa ki do është me thunë di shka ki për me, Blero, Blero, kërkur se së në ka marrë vashë, qa ki do është me thunë? Blero u konë pop story i pole dhe i vetëm në Shqiptari, edhe s'ka posë me pop story sa Blero, edhe u konë shumë papi nuk konë, kërë në konë një vogël, Michael Jackson një jonë, qëto që... Dhe ti i the një femnës Blero dhe Blero edhe e kope, e mure me veti atë natë. Në amërt Blerës. Ja, nuk i këmë zonë, vici i këmë kaldu, i këmë thonë që qështu qështu u pajtua dhe ajo kështu po. Kështu po dhe u kri. Vazhdojmë të fotografia tjetër. Qëka e të bu goti tash? Me Big Bangin, pletë sene, atë bu goti. Ja këmë njësë të incizu sene në studio të Netbox edhe bashkëpunime me todë, bashkëpunime me repera tjerë, me shumë sene, pletë sene. Do me thonë që kjo fotografi është publiku ditë të fundit, kështu që... Si ka asë 3-4 ditë. Kur po me ndonë me lansuna i projektri? Të kalëzoha marët për projektri... Për ditë lindja? Po, që atër kanë mu lansu, po me Big Bangin e me këta... Duhet halosim për fundu senet e s'kom nëjë farë date, anë e sen, po shumë frekë, s'tashtë se janë njësi ma aktiv më bo edhe pletë senet, shtu shumë senet kanë marë. Fotografia tjetër? Prap. Po, shumë foto e mirë është kjo. A të pëlqen fotografia, po? A po të mungan, ishe doshura? Pak me të lëmu kër je nërbazë, me thonë që të sovo. Jo, në atë mënyrë, po, së po ditë, mungan një ideja, ashtu. Po, këna ka lu shumë mirë, so me këtë qaj, me këtë femna të hekëm posë, këm ka lu shumë mirë. Me këtë foli, nuk jam kërmës. Një a dy i këmë që jena do, ashtu shumë keq. Qa ju ki bu që jena do keq? Ki bu naj shërë? Të të me fojtë shumë kaltë, po. Vazhdojmë të fotografia tjetër. Po, kjo është nona jem. E përmen, në të në antë. Edhe, mas shumë të jemi ka pëlqy që ki thonë që dy vjetë se këmë bu mamin me kajtë. Po, të ashtu është. Kështë që me sigurit, ndihet shumë krenare për ty tash. Po, shumë. E kom nonë, bobë, vlohë, më dhe të rëketë. Kështë të qëmë, përse ato. A pe supportoni mamin? Po, po, të ashtë. Unë e mirë nga me këtë sanët. Me kretë familje. But, na kemi mi pritë projekte të tua, po pare se me përfundu bisedëm, po du me po që ka ndodhë. Që ka ndodhë një Insta Story? Pas ka ko ka rritë. Okej. 58% kanë thonë jo. Offer këka konë. E 42% kanë thonë po. Kështë që offer, që atë që atë e. Po, në ashtë ma mirë, se gjusë kështë gjusë ashtë të botë një farë kombinimi a jo ma mirë. Se me menu njerëzit që e shumë për to, ke keme pas të lëshë. Qashtë të është dalojë.
Butë falinderit shumë që kjo artë për herë të parë. Falinderit shumë këtë. Na besoj që kemi mu taku prapë. Qëllëshysh. Edhe ti presim projektet e tua. Dhe për ditë lindje, kom e ta uru këto prej studios. Falinderit shumë. Falinderit ti. Shumë, kalëm. Jemi këtu përsëri në studio, është kua për mi thumbu showbizin shqiptar, me mu sot është Rinesa. Rinesa, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Pak si zyrtarske, për ndryshe Rinesa është gazetarja emisionit Elite Show. Na këna vendosët me tjerë Rinesën, po herave tjera këna miftu edhe gazetari tjere që me njoftë edhe me qenë edhe ma afer kamerës. Rinesë, që shpëndirë? Që ka zyrtare nuk jam. Unë jëmë qakale ekspresit këto, amë në shta që hera e parë në studio po kam pak emocione, po mas jëmë shpe po shlirona që tash edhe pak. Kredna një. Me njeve gjithashtu në studio është Dardoni, i cili për kujdesit për faqen e ekspresit, për televizionin, faqen e televizionit ekspresit, gjithashtu edhe për emisionet tona. Përveç asaj është edhe gazetar. Përshëndetje, mirë se jetë. Përshëndetje, që më përshëtesën. Po mëraj, jena në shpi, po. Po, pej zyreve, pej shpirë, pej marëm këni. Dardan, kush për ngarkon mas shumë të prej emisioneve? Jo, bës për folisë. Po mënej... Më zëmë thuj për mu, më zëmë thuj për mu. Ka pas pun me kretë emisionet, java parë, lansimi, u ka një farë ngarkese, po me gjithat, nashta ti edhe Fidani ka pas material pak ma shumë, edhe pas ditja, po më përgjithsi kretë emisionet që thash, është kjo fillimi, e ka në atë ngarkese në vetë, edhe faqa kryesore, po shqyqyri që po ka punë e po shkanë mirë. Qysh po na jetë faqja e televizionit? Është bo bujtë madhe, po mënej gjitha ndhej në Facebook, i ka kalu një avë sot, po mënej edhe prap aktiviteti është i madhë, si me i pas në 7 milion lajka, me disa raste pe kalu në dhe vetë ekspresin, që është në trek që sa ko, është ta entuziasmi të vere, këtë kanë tash me patë në bajtë. Këtyra e bukër e Kosovës. Këtyra e bukëra, në ashta mrena TV-s, përveç vetë TV-s që është. Edhe ka pas aktivitet tjash zakonshëm, për shpresojmë që kam e vazhdu kështu, sa ma mirë për mu, ka punë. Për gjithë. Pikrishtë. Për na e zbut pak Dardoni, se na e na në tëpë. Nuk mundet me veqë u Dardoni, s'ka qefë, se ma ndikua të lashë në koridore. Pikrishtë. Rines, që shpë do këtë me punu me mu? Po bëj pytje për vetën. Jo, më po më duke të super, edhe pse soja kena njësë, mirë është të shku shqyqyrë zotet. Këmë vendosë me martë parën, së është e vetëm e vi gazetare vejtë, me bu një surja dhe më thëtë, jo, së më pëlqenë tema, logaritë të ashtë, logaritë. Jo, jo, me vetëm janë që së më pëlqenë, diqka të atëm qatë për qatë, e me i ditën e kena buni a i gare dje që ja kap shaflek bisteka dhe ja bësha fëllfëll. E fizik e rastin. Êshtë që nga buni me beratin se në që të rastin. Ti përbosh ka ndre që a flok të e ki malet puna e vetëve. Shpresojmë që nuk përshikon berati këtë emision. Ska problem. Na sët kemi me bisedu për showbizin shqiptar. Po besoj që kini me qenë drejt për drejt edhe mos mja uni me full realitetin, qëfar do që mendoni për ta? Po të ndajnë. Na kemi zgjedh disa fotografi, kisha pas dëshirë me fillu. Majku fletë për ekspres të regon të vërtetën e lidhës e ti me Melita Nushen. Mduke që e kemi edhe një gjerem të Melitës të ja këndu kongën, dhe më thonë, këtu kanë fillu dyshimet, për shkak që dikosh prej shoqeve të Melitës e ka postu një video të e këndu këngën e Majkut. Pas taj edhe qarkullimet, pas taj edhe fotografit para gjinekologët, apo me ndëni që është atë zonë? Po, së fëdibre, po është problem për shkak se VIP-t për janë shumë të kujdeshëm. E kena pas edhe tash për shkak në rastin e gjinësilës, për kundërse u ditë edhe u pa krejtë, ka më hu dej në momentet e fundit para javën e ka ljume. Po, kur ka vendohë edhe pse u ditë, abdin. Po, VIP-t për din me kanë të birën kamuflimet këtune aferave që i kanë ose diqka. Edhe kom pa Majkun që shpesh ka qeni kujdeshëm, po më kujtojtë disa herë edhe redaksia kur ka provu me thirë me marë nëjë prononcim ose diqka ka reagu pak si i tensionum, kja që nuk i ka prit mirë. Po të nëtonë me Majtë vazhdimisht djetën private sa ma më sheftë. Po ma shumë t'im do këtë i dalim fotografi. Po, që ajo, nështë apëse bashkë po refuzon e me t'ma dhe për bënë ma interesant, ma t'kapshëm për mediat rozë.
E kështu që në qatë kuptim, nështë ta i ka bo pak dëmë vetit, vetë muaj, ku të qeni mshilë. Nështë ta është dashtë në disa raste me mu hapë ma shumë për publikun edhe mi të regu të sene. Kështu që definitivisht... Që shpjo do këtë kështu Melita, apë ju pëlqenë ma shumë Melita, apo Majlinda, se më dy atë me më Melita, Majlinda? Melita, tash që tha për privatësin, jeta private, gjithë mund të të mbajt private dhe këta e kanë ma fështirë se krejt, mirë po, është Melita, është atë zonë, unë i kësha thonë që po, pull out game week për Majkun. Më falja, mo, se di, qatë për shtypje e kanë më tipse. Qerja për doko që e ka për shtatë zani. A kina informat? Tëri tash jo, përveç fotografive të gjinekologu që i kemi pa. Ama zdi, unë e shumë për menaj që po. Cila për të pëlqen ma shumë kështu në duke dhe me qenë, dhe me thonë, në të ardhme në ashta dhe mos të qesh ashtë lartë se mundet me reagu Majke me thonë që shumë të bashkëshorte, po e do është ura e Majket. Po, me lita në ashta ma, ndo foto që i pash pa make-up dhe këto naturalio duke pak ma e bukur në ashta, po s'po di. Vendimi i takon Majkut. Jo, une nuk i kisha krasu se po mduke dy bukurit të ndryshme, kjo zëshkane, kjo bjonde. Realisht për para Melita ka qenë zëshkane. Po ne i se tash me flekë bardha t'lyme, po... Asë po më një me bo kur që është një diferencë? Jo, po nuk e ti. Une e bona po mduke. Jo, pak e Melita. Dy që është po vrejt tipi Majkut, bustet rasha. Nëjse për format trupore, krejt e dim për Majlindër. Po, gjithësësi. Unë u bazova në fakt në një fotët ma hershme, se kja pa make-up, më dokë naturale ma, në ashta ma e mirë, së përdi. Në ashta ma pa dhe Majlindën pa, kja, kërështë. Unë e po dyshoj pak edhe unë që është atë zonë, përshkak që dhe në video në të ja këndu kongën e maj, këtë më doke shumë e ajë në ftyre, Melita kështu realisht është në formë të mirë shumë trupore, është shumë e hullë. Janë elemente që nuk mundër me tika, dhe herët avanë dhënë me pranë në nuk. Përdo këtë shumë e ajën në ftyre. Oke, e diskutu mjaftë për Majkun, më siguri Majku edhe kom nga kritiku, të thonë që ka keni gjithë me fulla gjatë për ishtë të doshurën. Vazhdojmë të fotografia e dytë. Oke, Enca, për mdo këtë që është gati për me lansu një prej aktri, po gjithmonë Enca kujdeso që mi paralendu mjërën. Së po di jazve që shë më tonë që farë mënyre provokative. Mënyrën encore. Encore, e ka një farë termit vetë. E ka. Që shpjo do këtë në klipin e ri? Që kjo është në do këtë një fotografi prej klipit ri? Në fakt, i ka pasë edhe disa fotografi në story, bëgja provokuse me një model, që i ka fshime një herë, e së po di a në pjesë të klipit me gjasë. Po, mund duke që ka thonë që kjo modeli është pjesë i klipit, që shpjo do këtë. Nëse janë që ata skenat klipit atëherë, po bësaj, nuk është që nuk e kam bënd të kalumen, po në ashtë ajenësën, ka qenë time nuk e kena pap me shku, përveç klipit tonë pëlqen me. Po, të shojmë, po menoj, enca provokuse si gjithmonë, po ka. A me ndonë që përdejz ma shumë në audiencë zhveshja e nëzës? Fakti, përmënaj, në ditë sotit e kena shumë letë me imatëve që i këshyrim klikimet edhe vetë fakti që po banë buje dhe njerës të po interesohen për nëzën për kanë këtëreja, po të regon që po kanë qef me pa. Nëzën ka pa që tregu për lypë që ato, nuk e ka problem me shfaq për vetit. One për nëzën njëna mësu me pa të tilë, për fotët në lingerie nuk është që i kësha kritiku shumë, se nuk shona i dalën postimit fotografive në bikine edhe në lingerie. Edhe është e vërtej që marrin klikime ma shumë. Jëmë pak ma sensuale. Po, i japin një farë imaginatë tjetër. Tash imaginatën e moshku i venas mui me kontrolu, veç ndrysh është në pa një foto në bikine ndryshe. Një sanë që po e vrej, Enson për para e kanë kompa që e kanë kritiku për Photoshop, edhe për pesh, më po mdo këtë shumë konfidente që i ka pëstu. Jo, mu absolutisht me ndoj që nëse në tarnë më në enca ishtë dopsu si shkonë në mu enca. Po dhe, edhe... Edhe në qëto e bënë të qëndë. O, qaja, edhe sa për muzikë, diqy shumën ma shumë pëlqenë artista që bojnë muzikën e bojnë artë. Se sa spotin, gjithkojnë nuk e sha. Po mdo këtë që edhe enca... Interesant është me ku muzika e më për me ngu. Enca ka fillu qashtu karjerën, ka provu me bo artë, ka qenë talent show,
Po e ka pasur që nështë asika dhe e ka provu diçka tjetër, bile ka depërtu edhe për te Kosovës. Po, sidomos në Arabi, që u ndëgju shumë, në Turqi, e pasaj në do vendet Evropës. E ka një farë bukurie dhe do tipuare që e bën matë veçanta dhe zdo këtë qëtë shumë që është shqiptare. Edhe që shë the, në shta me ndryshu, nuk na duket më qaj Encë. Nuk na duket, në tardë mërë me bu mu do pësu zdi që ka fulli ma ndej për Encën. Vazhdojmë të fotografia e tretë. Okej, Ledre e ka zyrtarizu lidhjen, po thonë, si pas portaleve, dhe e kam po me një dosëm bashk me të doshën e ti të rej. Shkaj? Rinesa po mërzitët. Musë po mdo këtë lajmë kërë po bënë Ledri të doshur, po mdo këtë ishkon lajmë Ledri nuk ka të doshur, me pa diçka. Po du me thonë Ledri nuk e ka problemës, po mdo këtë pe artista ose artistin e stratë që i bënë femrat ma shumë ti për veti. Mu e doshura e Ledrit po më pëlqen shumë për shkak që po më duket shumë natyrale dhe shumë e thjesht. Pikërisht. Qështë edhe dhe vetë, Ledrin jemi mësu me pa në për lajme, e ka nëzon këta, e ka nëzon ata, si ka me të kërkush pa e nëzon mu, edhe në pajtona me mendimin të në Elit, shumë bukurit veçantë. Nuk po duket femën e zakonshme, dhe përveç asaj, po më duket që është e njëta femën që e kanë kapë dhe para një kohë, nuk është që po më duket që e ka lidhje në shkurt, se e kanë publiku një gjërim në aeroport të uputhë me të doshurën, edhe dhe me thonë, ko pas kohë, po qarkullojmë puna e saj, po largohët. Edhe tash, shfaqja ma e re, detyrimisht i bën mediat rozë që i thojmë me umarë me... Se s'po besoj me pas veç diçka jo qaqë seriosesht nuk e kishë marrë, do është mi disë Prishtinës. Me riziku, me riziku të e ditë që kanë me pa. Ani, lajmi ri, Ledri ratohet. Rinesa shumë u mërzit për Ledri. Shumë u mërzit. Tri ditë kom bujt. I kom thonë kina me marrë Ledri në mësima, a i intervjistaj une e para. Nuk është e vetë një asë e kom vrejtë edhe një diqi për cili pak rritet sociale. Mas ju do lajmi në për komendit Ledrit, o pse, jo... Ama jo, ka dolje veç pak se une jam një farë tipi që më rok me faza me këta reperat, se një kohë e kom pas edhe gjikën. O, ta që ka taku gjikën i ka kalua, jo. Ndërpreri. Jo, une bilej kom tonë, une bash, Rinesa ka pas me përfundu storjen me gjikën. Jo, jo, nuk jam më nashtë të se... Ka dolje se së shtelita që gjeluzë. E për Ledrin edhe hapjen kër e kena pas një intervista, unë ja këmë bukur gjenë, Ledri, gjema një mësa me manë. A ke mëri me majtë për mëne emocionale e problem? Jo, jo, nuk mërita, se këmë pas kër ka kaluve që kër këmë shku nalë, ta është të zidi si pa iri, e këmë pas që u këmë për mas. Ledri, ja! Vazhdoj me fotografi në rratës. Që është pjodo këtë zoni e Antonellës? Reagimi jam i parë ke së Shtelvana. Po mëndaj, wow. Tepër. Edhe zoni tepër në gjajshëm, unë e për jetë parë kur e këmë ndëgju. Tash, që është më rrasë, së Shtelvana edhe e kështë atë është e mëse ka bu farë montajë. Po përveç kësaj, që po më lëmë përshtypjo është që është zonin pëlshën. Po mendoj, po këndon shumë në atërshëm. Nuk pjebë zërë diqyshë. Nuk po duke që... Po edhe diqyshë shumë me ndjenja për këndon, edhe pse dy atë veç... Në fakt, po më duke të është kënga vetë, nëse nuk ka bëj, tekstin e cilë se ka bu, edhe tekstin edhe muziken edhe krejtë Elvanës. Në shumicën e kovera dhe tri ka piro qakën, edhe me tekst, kjo është kënga vetë, në kështë që në po besoj, që është edhe një dedikimi vetë Elvanës. Nëse një këngë për krejtë kësa është dedikim, po besoj që kënga më falë është, ja ka dedikimi.
fujt po mendoj. Florit, po besaj, s'pedi, të edhi që i kam fëtof raportet. Po krejt e kena diskutu që atë sen. Po mendoj që edhe unë këm dëgju që po qarkullojnë shumë fjallë që edhe së cila kong ju ka lidhë njerëzë me Florin. Po, unë mendoj që nashta po diçka pjesë të kalumës të Elvanës, po zë me thonë që së mundet me qenë edhe një tekst aktual që atë të ndodhë një jetën e saj. Jo, po ideja kja pëse kjo këtë kanga ka bo vetë. Dëmë thënë, është kanga vetë me ku është veç kjo, as piro, as dëmë thënë me tekst. Deshta me ndërlidhë kërë e ka kënu Elvana me ndjenja edhe fansat edhe ata që përcjedhin me Covera. E kanë pas më atë letë, e kanë gjithë vetën brenda saj kange edhe e kanë këndu me qëtë zemë. Kërësori, atë dedikem është. Ta është të shojmë. A kemi diçka tjetër? Boj biznes, është që së fëmi, e atë një. Unë në një dhi, e kur du mu i, edhe më bëgjështi. Mu pëm keshës, veç pak edhe pëm vjen me kajtë. Një të sanë, pëm keshët edhe pëm irritën pak fakti kur përshaj që janë të vogë. Mu veç mu keshë një herë, po ideja është, kjo është ana negative, po mre, negative. Ferro e ka tripin e vetë, veç që po, edhe përveç asaj së përnduku që Ferro në herë ka dojlë me Marjuanë në ndurë. Po, vetë teksti kongës për t'kallëzën, është inspirim për me boni, diçka t'il edhe... Po, këta po mdukën shumë trinë mush edhe po mdukët... Po mdukët ajo musha ku mi provu që të sanë, ju dukët vetja jenë. Edhe kam publiku, edhe përse... Kam publiku një Instagram të vetën. Kjo është ajo, dhe më thamë... Një VIP, një figurë publike, si dhe mos që bëjnë kongë. Për që ato këmë desh një pyca, për me ndoni që ndikojnë tekstet e këmëtuarve. Gjithësysh, jo vështë tekstet edhe performansat, spotet, një djali rini që i kere që e këqyrë një videospot, inspirot për veprimeve për tekstit edhe mundot me imitu idolin e vetë, fero, doran zemër, na mundemi me kritiku sa të dëjmë për se për japim hapsirë në do shta mediat ose diqka, veç a i ka fanbase-in e vetë, të tritë si të mos. A mo ka kriju fanbase prej trive, se... Po, pikrisht. Unë për vete e kritikoj shumë, dhe tjesht nuk më pëlqen muzika vetë, asë nuk më pëlqen muzika artistve që lë bojnë muzikë veç për pare, se tjesht e konsideroj muzikën artë. Pikrisht. Pare t'janë luks që vinë pas te, edhe që kjo është ekspozimi të rinë vendaj drogës, edhe pse për alkohol edhe marihuanë, më mduke që është një fazë që kalojnë tritë në shkollë të mesme, këta janë shumë të vogël, edhe për marë ato që nga materia, përden, po gjithësësi... Po gjithësësi, po mduke që është diskutim që duhet mu bo me sprindrëve edhe trive, se prind jo gjithmonë duhet mu konë prind, duhet me konë pak edhe shok, për mja u shpjegu dësane, se fëmive, momentin që janë daljani diqka, shumë kam ju shtu dëshira për me e bo. Qërë se për mes gazetarve të showbizit, mund me kuptu në është edhe këngëtar që përna për cilin, që për një me është ka shumë të bëj qëfar tekste shkrujnë edhe sa ndikujnë në audiencën e trive që e kanë. Sidomos këngëtar cilt audiencën e kanë përgjësi të ri. Se për veti rinë mosh, për kënë këmë e kënu? E ke pas Ferro në shembul, kër i ka pas dëstori dhe postime para lansimit kësaj kongës Gang-Gang. Po, Gang-Gang. Po, se të qështë, së po më në thanë, Gang-Gang, po më do këtë shumë një serioze, po më gjithat. Fëmit njësër nuk ka në shkollë, qëtë një nëzënës, kjo e kanë gjiru në klasë, dhe më thanë shkollë filore, po bërse që e në kanë klasë 8-9, qëtë nëzënës edhe i thëtë mësusës, më falë mësusës ashtë të vërtet që njësër s'ka mësim, mësusës e i thëtë, jo pëse kushtë ka thënë, po njësër kishme si të Ferro gang-gang, edhe krejtë klasë, a bojnë gang-gang, a përdin, me njëherë vretë ndikimi madhë që e ka, kështu që, po tash hajdem sa e Ferën që duhet me pas kujdes, po. E kuptën dikur, se dikur vetë mosha më duke si au leja janë. Po, vjen një moment i saktu njëtë ku dësh me këti ka kuqin marrë. Edhe mu bo serialës. Po, kalojmë të rubrika ma e reja emisionit Elite Show. Ne kemi kërku prej ndjekësve tonë në Instagram edhe Facebook, me nga dërgu një fotografi se cilit personazh publik me ndoni që i përngjone. Dhe këto jënë disa prej fotografive që ata nga kanë dërgu. Kjo është vajza e Erona Musliu.
Me gjenë. Po, na këna me votu, për ndryshe, i kemi fletat këtu. Edhe, kjo na ka dërgu fotografi që i thonjë që përngjon me Genta Ismailin. Sa po me ndoni që i përngjon? Unë e kisha me votu në shtaj pari. Tre. Veç për shkak se po mdo këtë ma shumë që po përngjon me Majlindën e Majkut, në ashtë se sa me Gjente, me bo me këqyr. E ka edhe një fotë tjetër mdo këtë. Jo mu po mdo këtë që po më përngjon shumë, kështu që prej me e ka 4. Prej me e ka 5, se une, kër i kemi bo përgjedhën e fotove, i kemi pa, edhe ka edhe një fotë tjetër për një ma shumë për njoj. Na, kemi, po mendoj, e kemi pregadit vetëm një fotografit, që ki po ti montaj më skalta. Vazhdojmë të fotografit. Kjo... Elita Rudi në rëdy. Me Albesa Rama. Okej. Dhe kjo më duket nga pa cilë dy fotografi, po më duket së pëdi a e ka pikën, a e ka vizatu, veç, diqysh po më duket pa lidhe me fotografi. A din që po në darë kitë sanë së përshove që për moj manë, kështo? Tra. Do elemente i ka, po... Jo, diqka... Se di, në shtapë se i ka kap fjakt edhe u gjenjejt... Po, dhe ma shumë po më duket që ka tentu me dalë... Më duket shumë simpatike. Unë ja kësha jo 5. Se është shumë simpatike, po, është shumë simpatike. Ja vetës. Jo, s'pja jo për vetës. A e të votu për anën e majtë anën e djallë? Jo, jo të e votu se është shumë simpatike dhe për një me, e kërë ja këmë po atë fotografi tjera, me fljok, me njërët buzve, me shminka e shmundu shumë. Kështë që mu për më duke që simpatike dhe po mendoj që është shumë e bukër edhe nëse vazhden me qenë vetë vetja. Okej. Për sëri. Shumë ka pas për elitën që kanë që, ma shumë se sa të artistave tjerë. Që i ka të me që të më dërgu fotografi, që kjo e ka 5. Definitivisht. Edhe për mu. Bile vetë la ti ka matë mira se të mija. Seriozisht. Vajza quhët, vishë pak... Ku? Ja, du të me thirë vjosën me po që se nga ka shtyp kështë me kompjuter, po nga ka shkru me dorë, e se s'po moj me kuptu. Shka po shkruun? Aspedja shkë. Okej. Nejse. Vazhdojmë të personajë i radhës. E që kjo ka qenë që 5, pra. Kopja. Definitivisht. Thonjë që 7 njerëz në botë, dhe me thonjë jënë të njëjtë që e moni. Arsia pëse 4, është se pak po më duke që e kanë zënë edhe një post mirë, se nashtë ajo bashkë, po mërejnë qëtë rast, po. Po më pësaj që njëtë... Po, definitivisht, edhe flokët i ka pështat. Po pësaj që në gushtë normale, nashtë ta nuk... Kur kishë me pa njështë, nuk kishë me të në Albani. Jo në kushtë që më bogati për me dërgu për një televizion foton, po me dalë në rrugë. Po më doko që shumë po përngjohen se për ndryshë qërë edhe tiparit i ka këtë gjatë në gjeshme. Po, definitivisht. Vetu latë sytë për ndryshë këtë po më doko që pjesën altë edhe matë bukër. Emrin e ka Besnik Maroshi. Dytoni me... Dytoni. Fitim u këshinin. Fitimi e pas ka marrë ma seriosisht këtë sfidën. Kompletë dhe me veshje. Dhe përshka këtë mundit që ka bo... 5. Dhe të një adhëm 5, definitivisht. Përta që i kuekon. Êshtë gjinamës me... 5. Me kisha editu edhe në brapa. E kisha bu ma ekstra. Me shku në shkup, a është kjo në gjatë... Në ashtë spot i fundit, s'pe di, jo. Po mëre me shku në lokacion të njëjtë. Kishë me qenë kulmi... Edhe me bo fotografinë edhe me nga dërgu këqërni sa shumë për njoj. Po, definitivisht. E që kjo e ka 5 me zemër. Okej, kështu asë... Pse, mu nuk po mdo këtë? Po, definitivisht. Që? Vë që u linë ndryshe, po. Një 4, jo, vala, mu nuk po mdo këtë. Shumë njëshme, po mdo këtë pozicioni fotografisi njëjtë, bile-bile edhe qaqë co e ka afru, mërena fotografin e ka afru dhe kjo. Mënyra grimit pak ma ndryshe, po bust pi bojnë me dalu. Edhe vetlat
me një mas goxha forma. Veç në shikim të parë, po do këtë e njëjta. Nuk, sekundën e parë nuk mujta me i dalu. Kështu që 5 e kam prej neve. Nuk i di pse disponime ka pas shumë fotografi që na kanë sjell. Po, ka. E ka 4. Majlinda, po? Mu po më doko shumë e bukur, vajza. Ma... Se emrin s'po moj me kuptu. Haleja Hysene. Okej. Okay. Kjo është poza e ngjajshme, veç ka disa dallime, po... Po mendoj që as poza nuk është e ngjajshme. A mua dhe që apo më interesën ma shumë, ti pikën, a i kanë vetë, a... A të kalëzëjën e se i kom stalk. Hajde. I kishin vizatu vetë, a, për... do prej ty në, a më... Me përnë gjama shumë, po. Mu për më do këtë që është shumë e bukër, edhe nëse s'ka të bëj... Po veç për... Në pamjet parë, ta ebë një përstipje që janë gjashme, po me këshin detaje, nështë ta bust, dalojnë, vetlat, dalojnë... Po, po, a më përmenej që zë shkanet, kur jam me flekë dzeza, vetla dzeza, buste trasha, sytë në grendë, shikin parë, për një ma do kënë krejt pak ma shnjejta. Falimderit. Dë me thonë, edhe këto brunet, adën në do këtë qashtë, adë bjondet. Amo, ju dalën diqka, Elita, kjo pak ma e vrash për do këtë, Elita është ma... Ma jo, më li do këtë po... A qa me gjithë zemre, me gjithë zemre, ta do... Të kulirati që të në studio se më bon. Musa din se pra prim montot bashke. Vazhdojmë të fotografia e radhës, është Kida me Ela Reshanin. Okej. Okay. Një dy për e meje, për pak sim. Katër. Okay. Jam prepak me të besim qikës të jam le. Po tash... Po ju s'ka të bëj këto sa e në bukra ato. Qa? Ej, po, parën... Nuk përnxajem, njëse prej syve. Njëse prej syve. Ajdim se, se na realisht kur po votojmë nuk pivotojmë bukurin e këtyne. Po, na pivotojmë gjeshmërin mes këngtarës edhe personit. Po për mendimin tem nuk po më doku që ka diçka të njëjtë me Kidën. Ideja është që kur, për me votu 5 dush kur të shë rrugës mos me dalu ashtë. Po. Me thonë ua, ki personazhi është... Ka mund këtë rast për ndërë. Zëtë nuk i kom si zatë, këmë të shi që me këto. Oj, ka një Enca. Edhe okay. Bleona Toqani. Not bad. Gogja në gjesh me ri, për ndokët. Ka diçka të njëjtë, ka. Tra. Tra. Katër. Vish me mujtë dhe unë e mi gjithë... Tra. Prej meje. Ko, s'po di, nashta u dërshë dhe encën me marrë një fotografi tjetër, na kjo është gabimi jonë, a më do këtë këta veti kanë përgjithë fotografi? Po, veti kanë përgjithë. S'po di. Po më do këtë që ka diçka njëj, po edhe s'ka. Në gjasan definitivisht. Jo, pra po, apo. Vazhdojmë të fotografia tjetër? E kjo si kosh? Si... Gjiko. Korab zogaj. Ok, fakti që e thamë Gjiko e gjetëm... Jo, qëre, unë e kom ja jopë. Ajde. Ne. Ajde në pëse. Êshtë një djallë tjetër, jo kërë, që do këtë identik si Gjiko, edhe Gjiko vetë pranojnë që do këtë si Gjiko. Okay. Për qëta nuk po të bënë përstupin në është ta? Jo, se ajo është te për i njajshëm, edhe okay. Më zgabofësha është prej vështris, po jo. Për më rëgjani. Që do këtë që për njajshëm. Për faktin që... Për faktin që... Me sjellje më dokon njerë Gjiko që të reagova. Po, me sjellje, tash na pikëqyrim po. Në pamje. Po dhe u mundu me mi bojë elementet të Gjikës. Për mundin, a? Kaq keshëm për ngjashmërit e personazheve publike me ndjekësit e emisionit Elite Show. Faleminderit shumë edhe juve që keni arsët edhe mi ndo gjitha mendimet e juja në studio. Faleminderit që na dhe mundësin. Kalova shumë mirë, kja... Nuk e që aqë pështirë sa jo, eksperiencë shumë e mirë, po me... Faleminderit që mu dha mundësia me folja lo pak ma shumë edhe këtu. Faleminderit shumë dëve, e shihemi në për korridoret e televizionit të shtatë. Faleminderit.
E kemi po asajen jëmbo make-up tutorials edhe qysh jemi mësu mu bo krejt selma. Po që anashtin me qesh mësë shumë të janë hapat e part make-upin nga vajzat e vogla. Kjo vajzë e vogël është mbesa e make-up artistës Stringa Kastratin nga Prishtina. E hajde të shohim shumë sumia me uly. Elira e vogël, veç anglisht t'i tregon historitë e saj. Ta ndjekim të dashurën e Justin Bieber. Lira, are you listening to me? And she didn't listen. I didn't listen to him. So longer, I dressing up like this model. So this confetti is like jewelry. And whoever, look at this, pimples everywhere. And gel, it clock my boat, confetti. Lira, që ke më bo? I'm gonna be model and designer. Hajde me të vesh me shkun shpe. Oj, jo! Po, pse po bën shira, hajde me shkun shpe. I kom dhona atyres marrë me të marrë. Nina është në besa elitës, e cila kur shkën të tezja vetë nuk ka shef hiq me u këthin shpe. Ku për shkën? Nin. Qërëtetën janë. A vjen me qafë tetën nëse e thirën atyrën më smarën me të marë? Ha? Hajde me qafë tete. E këstoria e përmbyllin me videon ma fani prej krejtve. Ndishënë. Erdhi fundi edhe këtij emisioni. Ne do të takohemi të shtunën tjetër po të njëjtin orar, këtu në televizionin të shtatë. Deri atëherë, mirëmbëjtje.